Në lagjën Tusus, bashkësia islame në Prizren me një ceremoni të organizuar fetare kanë bërë hapjen e xhamis Bilali në Prizren. Me këtë rast në këtë ceremoni të prurimit të kësaj xhamie morën pjesë përfaqësues të bashkësisë islame të Prizrenit në krye me kryetarin e bashkësisë islame Lutfi Ballaksi dhe personalitete të tjera të shquara fetare e politike të Kosovës. Kjo xhami vije si dhurat nga donatori Bilal Likaj nga Lubiçeva e Prizrenit, i cili tani e 60 vite kishte emigruar për në Francë. A i përplot 25 vites kishte ardhur në Kosovë dhe pas luftë është rikëthyër këtu. Kjo xhami që ndryshe quhet edhe xhamia e Gurit ka filluar së ndërturi në gusht të vitit 2008 për të përfunduar për këtë bajram. Me këtë rast para të pranishmit të shumt ka folur kryetari i Bashkisë Islame Lutfi Ballaku, i cili ka falendëruar Bilal Likajin për këtë vepër madhështore që ka ngritur në këtë lagje. Ndihmi në cilësi është madhe që kemi ende njerëz të cilët ne ndjekin rrugën e të parë. Sepse muslimanë në qyshtë i kohës për i kamberi të alejë selam e këndejë, gjithë mua kanë kontribuar për ndërtimin e gjamis, ko dhe vetë për i kamberi alejë selam të makjes në ndërtimin e gjamis. Gjamia është vend burim i njërësis. Në gjami kur vrohet e mira nga dohet e keqë. Gjamia është konak për gjithë ju. E pejgamberi alayhis salam namson, ku shëndërton një xhami në dynja, bëhet sebeb për ndërtimin e saj, Allahu xhalla shanu do t'i ndërtoj ati një shtëpi në xhenet. Allahu e shpërblet të pasi Bilal, i cili pasurinë e tij e shkriu në këtë vend. Tokën e ka blerë pasi Bilal. Xhamin e ka ndërtu pasi Bilal. Edhe vetë ka marrë pjesë në qëndisje të kësaj xhamie nga Guri. Edhe bashkia islame ka vendosur që këtë xhami të ketë emrin xhamia e Hazreti Bilalit. Edhe kryeimami i bashkisë islame të Prizrenit, Ali Efendi Vezaj, me këtë rast ka përshëndetur gjithë të pranishmit e veçanërisht bujarin shpirtërore të Bilal Likajt, i cili nga buxheti i tij familjar ka ngritur këtë xhami kaq të bukur. Nuk ka befasue me një pasion të marë, të nëzegit, me një afsh të marë. Nuk e të isha ako ma shumë për të beqeve në për këtë vatër, ako për gjami. Nuk isha të gjeti me definuaj, ka ako ma shumë të amon. Dhe da të rishë ma të disa konsulta të muhabiteve, sa e kom vendos me ndërtiku një gjami. Dhe nga shumë institucioni pashqis islame në të shumë, u dhe me besitarve, ku shka mundësi, me rahatu e që të popër, me një objekt fetar, Zotë i Zemë të shanë ku, famja po në asit në ndërdur shumë shpita. Vidalë e tërka që me nitin, keme po në shumë takime, po mënyra e kërkimit të ndërtimit ishte pak ma specifike. Du me ndërtu me kurë, du me ndërtu po shimë, dhe ta mjetë në shumë interesantë. Ta që në malën si të metafisit e mbekës, ku pa veç kurë, sot ishtë të tipu tjetër, dhe shumë që jam mjetë shumë interesantë. Dhe deshti i madhe Allah u bon. Unë Bilalin e kom admiruar sepse kthehet një njëri prej Francës, prej një vendu ku vetë vërtet ka shumë privilegje të cilat për fatë kështë nuk i kemi na, në kuptimin e jetës, standartit, ekonomisë, shumë zona dhe tjera. Në këtë një gjami që muslimon besitarët që vetë më fojtë që të sohën të rahatohën dhe mësë dalim prej rani, prej trafikës që kemi kultivu me shekuj. Letëbohën gjami vend ku besitari si të një gjami, të ndije që ka mund të akur me beneshtë të malin sot se e përishin dherë, a ju një shemë ata e shumit. Gjami tonë letëbohën vend ku do të kultivohët të shumia, muhabeti dhe humanitetit dhe altruizmi shpirtori njerëzve ka njëra. Pos falënderimeve të shumta për zotrin Bilal Likajin nga të pranishmit dhe banorët e kësaj lagje, bashkësia islame në Prizren ka ndarë dhe një mirënjohje të veçantë për të. Që xhami tash vetë jetesa tam që punon në Francë, e kushtin që të du, besoj se po me pas njërë djefë se si me më bon, e tash përëndër shumë bashkësia islame që edhe kam ka me nëmbo shumë,
edhe pishtinja se ka dëmur shumë shumë. Ndërka që vetëm një ditë më parë është hapur dhe xhamia tjetër i merë prizenit tek tranziti, ku atje me kontributin e vëllezërve Muriqi që kanë falur tokën, është ngritur xhamia e re nga fondi i kompanisë së tij private me zotri Urim Hoxha nga zhuri dhe punëtor të punësuar në botën e jashtme, ku për këtë rast edhe për Recep Krasniqin Bashkia Islame kanë dhënë nganimin njohje për kontributin e dhënë për ngritjen e xhamisë Ymer Prizreni.